Do t'i shihet motra e një vipi të ti. Shoj. Të shqipa Ene dy do ty ta kam tjerë të shofin edhe je ganga. Kash. Ka për të bërë Ti namin vetëm ky, me vetëm rëndësi. afeke ti. Ti s'vjen Qa the as ti diamant? Asgjë, ti vetëm shan njerëzit kot. Unë vetëm Ti je shoj. pa besë. Po ty E ke diamant ty të të kam kap mrena më Ke piç frikë. kurve edhe s'ta kam shit vitin, ty të kam kap një herë. Mua- E kupton e kushk. Herën e dytë do të Ti se dëgjenoj. rope qa Po ke- shoj, në rregull, shoj. Të shqipa Herën e dytë do amike, ty ta kam vitin, do ta të shes shqi sot ku të kam marr mrena në Ty shtëpi do të peng. shpërdej ty. Herën e dytë ai Po kur, ti unë nuk motre. ta kam shit vitin si Aronin, se Ta s'jam kur. shqipa amike, Unë kam mungoj marr mes mrena ma ti. me Herën e vitin. dytë do të, unë nuk do të shaj, ti shaj. Ke Unë nuk do, ti herën e tash. dytë do të hesh rrobat Ti e do të vesh. Ti familjen e shaj, pisin unë nuk e shaj më. vëzë e motra Herën e sa. parë kam zënë në Itali, më dhëm gjumit, kam marr pengoj kurv. Herën e dytë do të pos karin në shtane më goj. Herën e dytë do të shi motrën unë, e ti jem sot u rrap shpulla më dash, e kur. Unë ta shi motrën ty, e kush vjen nga mbrapa, e kupton. Rregull, rregull. Herën e parë kam zënë peng në Itali, ma ke marr karin vajt tem, edhe ati mikut nga mamuzi. Ama let ja unë shakaj. Herën e dytë, o Kristian, mos u mos ti Kristian. Me datë 20 herën e dytë do të shi nanën mbyll. E, mos Unë do e të shi shkan, motrën mos atje. e shkan, e Unë s'jam ai se të fut shpull aty Fabio Dushku. Unë ther motrën O, shqipte, ti unë me ta si, ikën pa nga le. vat. Nuk lujt e venit. Po të shifsha motrën, more të më kërku falje. A motër shirë motja ta shifsha motrën. Ata shifsha fisi. Dhe zona në Itali më kravat në gjoma pjedh nanë. Dhe ku e ka? Okej, si ku je tu? Okej, dhe ti ty diamanti, nëse nuk ti hesh pantallon. E, po nuk çan Okej, okay. ma je burr, a ke byti me dalmive. Po, mu Nëse çan, nuk te vi ke shtëpia jote atje, për 10 ditë kam Po, vdekur. nuk e futa me Ka çaj. Edhe ti kozak Po, piçka s'ta mos futa u me të çaj, shërti po, piçka, ma. ngjove. E ngjove ti Po, piçka, ti kozak mos u të shërti piçka. Ty shkërdha, ty diamant, kam kap në Itali mren, kam fut ikën në shaf, një ul në gjujt, shifsha motrën, E, më o, rëp si jam motrën, alo, të shani, ke thënë mos Ta shit vitin, shifsha o ta këtë shifsha vitin e malokëve familjen, atje, po e ha? ke. E nuk ta kam shit vitin se s'jam rëp shirë si ti. ti, Po tani do të kap nanën, do të mashtrues. përdhënoj nanën. Po, Unë ti ty të kam kap në shifsha Itali. gruan, po ti E di shifsha shumë mirë ti motrën, me po atë ti që leshin grua edhe ti. vllaja mi i vogël. Ti je O ta pederast. shifsha varrin Ti je e nanës pederast, më ti rëp kanë shirë. qenë në byth Mër në peder Amerikë. të traf Të kanë shpulla qenë mes zezak lokalit. në Amerikë të shoh. Të shiva motën, të shiva robën. Po Të shiva shifsha pederin Ta e shi nanës. mustaqet Se më ta ngoj. shi E di fisin ti me rëp kajnë shirë. ngoj ti me 10 Çuna, ditë çuna, diamant, çuna. nëse s'ka prapa diamant për 10 ditë, ma e men. Ma Rregull. ka Ku i pak ke atë motra? bardhë. 10 ditë, 10 ditë, nëse nuk të kap Motra. ty, ma e men. Motrat ku i ke ti Je i shinja fort, për respekt. nëse nuk të kap Po unë, tregon herën e vjetën parë numrin e kam fut motrës ikën tande. qaf, më dhëm zhumit O, do tan, të shi o motrën motër shirë, po tjetër, nuk do kam të gjer për shi- ca çuna nga Berati atje, O, ta se morën shisha telefon të më motrën, thanë mos ma nxjerr tjetër videon, atyre, o, se na të motrën. prën Beratin, O, unë ta shi ku? nanën Se byth gënjen, Berat ti mrena atje motrën. ku ke lind ti, Ti ja je rrash çuna, karën po, goj, o ma motër ka pak shirë, mirë, ta o, shi çuna. fise. A jem video ti Po, çuna, këse po, zona mos e më shani, kravat po, më mos e shani, qifsha po. motrën. E ke dal me marr karin goj çunave nga Motrën mamuzi e nuk vllajt. ti Po çuna, po mos e shani O ta me rob. shifsha nanën mbyll. O O, çuna, ti shpërndani motrën, o, ti live-in, motrën largoj me këtë të shes mustaqe. videon për gjyqësore. O, ta Ti shi motër motrën, Po shirë çuna, si po kam çan një nuk të mrena bëmë. E, o diamant, po le. Qifsha varrin e nanës, qifsha O, babën. Po ti le mo se nuk është Qifsha djali pjesë djali diamant. djalë byll shiri maro. Priti, e, shi si e. Ama vendo. Po diamant, po le. Qifsha pederin e nanës, rëp, Për zotin nuk është djali keq. O Maria Ta man, shifsha po ku je Maria man. Të shifsha. E, o diamant, po më pse më shajte, unë nuk të bëna gjë. E futet pidropçin. Po më vdek familja, ku dia gjë, unë ti e shajte i pari, po. Unë Ani, le vllajin tatër. po. Unë nuk të shaj, unë të kam Ai shok. je Aroni dy të gjë mu. Ma marr zot. Dhe me Aronin, le se kena Të shok. dy. Të dy ki për asnjë gjë. Thash dhe një, ai që më qëlloi, ai ishte vllai im, unë haja buk me vllanë atë ditë, edhe me ata. Ata më shitën për lek. Kozak kurva. Po vlla, një minutë, mos e shaj Edhe më. ti kozak kurva, gjë ti kurva. Qa faj kam unë më zemër, Është qa hera faj. fundit se më shë E, një minutë, e, një sekundë, një minutë, Është o vlla. fundit Po ti pse shajni kurva, sa turp? ju po? dëni intriga. Po, qifsha fis. O ty ta Vito, shi Vito, varrin, o ty të kanë qifsha rap në lokal. Pa, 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 Po të shifsha, ta ka si gjyshën kozak për shi si jem live. Po të shif deri nanën Ata janë rëp shi. mallakata, ai që më qëlloi mua është mallakatiot, gjë mua. Ai kishte pirë kokainë dhe verë, edhe e paguajti i mori 10.000 euro Aronit ai edhe i qiu dhe gruan Aronit. Edhe i thash Le, unë, le, "Hajde mos bëj shaj një video njerëz, ika, kot, o vlla, për po çani të qëlluar." bëma. More vesh, Çani të bëma. A se i futa pak intriga që të shane në bablok. Se jam lodh të sha, ma lodh fyti të sha. Jam të fut njerëz shajnë me njëri tjetrin, nuk kam ma takat me një të sha njerëz. Vesh i fus, vesh i shof. Nuk jam unë rrëtkari të i qaj me rob, edhe po më shajtën, okej, vllai, po, faleminderit. Beshi fullush. O, më shkrujti shefi. O, shef, hajde merëm. Më shkrujti shefi, do vish në plazh, thot, erdha shef. A ke karikus aty? 10 vjet shok. Ma beri, mori ato lek edhe i piu mallë e hallall t'i ketë. Edhe unë prap se se s'kam dalë një ta ofendoj, ta shajm, as nga familja, as nga gjë. Pse? Jo se e kam frikë, se se kam frikë unë atë. Ai, ai ka frikë mua, ta dish. Unë s'kam frikë, as Fabion, as njeri. Pa ata e ben, morën lekët, mirë ja ben. Po s'duhet ma benin mua, se mua më kishin si vlla të vogël. Edhe vetë jam berë bishmen, e din. Se si besh diamantit ajo, se diamanti ishte, ishte ajka Athinës. Dhe e dinin ata që kishin, i kishin si shisja në botë për asnjë gjë unë ata, po as për thashetheme, as për gangsterliqe, as për muhabete, as për famë, as për lek, as për gjë. Unë pija mallë, rrija në punë time, gjërat e mia. Sa lek ka dhënë ai Fabio Dushku mu më gjes tot, ta ta shaj, se s'jam s'jam rob qit. E beri Ti semës. Më thash, më gjuajtë njerëzit e mirë. Ai, ai Elisi e ka të shumë gjajë, unë ça t'i bej. Elisi më ka mbajtë si vlla mu, më ka dhenë bukë, më ka mbajtë afër, në stafinës. Po, madhi kishte pi edhe çikë verë, po s'duhet ta bende ashtu. Po e beri s'ka gjë, po unë prap e, prap nuk në as në, as në psikologji, as në gjë. Unë e kisha minati me atë, pidh motrën e Italisë. Dhe me këta, po pinë se jam se shoku të qëllon. Aman, atë, që paguajti për mua. Edhe s'ka paguajti vetëm ai pidh motra, është dhe i tjetër. Është dhe një tjetër që ka paguajtur, se unë i kam informacione të sakta, me muhabete, me video incizime, që kam fol, sa lek janë marrë, si janë marrë. Edhe kam thënë si burra, dola që ditën e parë, tash, unë më aron do të qi motën, prapë, tash, unë jam gangster origjinal. Edhe ai, ti, ti laj këmbë dhe ti pi ujë në atit babait Fierit. Gangsterit më të madh. Jo diamant vlla im tha. Jo tha. Se unë do ta kisha zhdukur komplet. Bleva 50 kg benzinë në Napoli edhe do nisesha. Edhe për bëja grabitjen mes Napolit e pa dhe vetë. Pse se doja të çoja karakterin tim dhe do ta çoj do t'i qi motën. Ta Këta si punë e Viktor Dodës tyre u qi mota të fut kalin një rale, i qi në byt me prezervativ, i qi me ato, ka, me ato mustaqet që ka i ja def na, na, na mustaqet, spermën edhe ja qi rropën në të gjithë. I masakroj, i them hajde bëj një xhiro me gomone, këtu ja dhe kam gomone. Ja. Edhe të me të qi motrën mu në pjetë të ethë në fund detit të qi rropë, ta në peshë, do pjetë motre. Kush kel do ti në Shqipëri të qi fsha grua mund të tjetë. Ju motërqira që bini njerëzve në qafë dhe bëni si gangstera këtu për TikTok, për famë. Kujtoni i keni ditët të numëruara. Jo me me kështu të mbrojeni ju, me bodyguarda, me blinda, me historira. Nuk ka zot që u shpëton. Diamantin e shef tek pull si pi semen, gjithë shqiptarin, gjithë Evropën dhe janë gangster origjinal, rri vetëm. E u qi motrat më të bukurit, më pjith motrat, më gangsterit më të madh shqip, ja qi motrat. Morët vesh, ju robshira, po se keni zemrën time ju pidha motre, ju jeni lepra pidh ropshash, që flisni e doni të imitoni fjalët e mia të bëni me historira, Bëni famë me, me fjalët e mia keni kopjuar e keni bërë shumë intriga kundra meje. U qifsha gratë e motre. Ju pidha motre, kujtoni se do shpëtoni. Do t'u qi motrat mu në pidh, do t'u do t'u fundos fund detit. Do t'u qi motrën t'u hanë karkalecat e midhjet poshtë. Rrofshira, djem. Pa qi familjet mu në pidh. E ngrita Vlorën dhe Fierin, i mora, i kam 500 veta, 500 veta i kam me vete. Edhe po fillova luftën, do t'u qi motrat në pidh, do t'u vras ça t'u gjej para. Po mos u kapni me mua, o pidha motre, se s'jam gangster TikToku si puna juj unë, që shani në gratë në motrat e beni shok. Mua kush më ka sharë, më ka rënë qafë, unë i qi motrë, se e kam masën, dhe në vdekje. Edhe nuk bëhet shok me mua. Nuk bëhet shok me mua sa të jem me të rojë. Gjarë qira. O baba, hajde zemra vlla, hajde të të kam vlla. Hajde të bëjmë muhabet si burrat, po këta janë piçka. O vlla im, gjo një sekundë. Gjo një sekundë. Tani drejt për drejt edhe kaq doja unë dhe do iki vlla. Ke një dhurat për 15 ditë ke një dhurat nga çunat e Vlorës. Do t'i shihet motra një VIP-i të TikTokut vetëm për ty ke një dhurat. Kaq të thot vllai dhe ika. Vazhdo zemra ime. Ik, respekt e vlla. Kam, unë e kam thënë, vlonjatët më kanë bërë luan edhe kush jam sot, se aty u rrita që fëmi, e kam met me gjithë, me gjithë ushrit. Edhe kur s'kam bërë përçarje edhe intriga, po kam thënë, Pastroni lekut, pastroni se keni vendin më të bukur në botë. Prandaj më duan, se jam i drejtë edhe, edhe me besë. Edhe veriorët më duan, se e kanë kuptuar që jam djalë i mirë, nuk, nuk të bej, nuk të shes, nuk të ofendoj, nuk të ul. Po, disa bythqira këtu në TikTok, si punë e këtyre laburekëve që mendojnë se janë të zgjuar apo të fortë, duan të më ulin karakterin edhe për famë e për lek, u dhe 5 vjet. Nga këta, nga këta një lloj intrigantësh që shkatrova familjen, fillova mallin e fillova çdo gjë e lash 5 milion euro nëpër bixhoze, Një vit e gjysmë me bidon i qiva motrën kam pirë një kuital kokainë. Po prap fuqinë e kam, mendin e kam të saktë, gabime s'kam bërë. Lash kokainën, lash drogën, lash alkoolin, lash gjitha veset. Dua një nuse. Po ta gjej edhe një nuse të mirë. Po ta gjej të mirë, jo... Se është bërë çakalli i madh. Qytetarët me fshatarët, këto katunaret janë bërë të rrezikshme. Xhelozi e madhe, vijnë nga fshati, duan zënë çuna qyteti me, me lek me makina, zë dashnore, zle një, zë një, bë një, tani marrin me gocë qyteti kulturuar e familje të mirë, të paktën, të paktën, vjen era njeri e pastër, ditë, ditë, ditë të japi Dashuri. Se me këto, do të lexohen, ama nuk i lexon dot këto katunarët. Janë, janë të paparashikueshme. Janë tmerri, tmerri i jetës në Shqipëri. Bu, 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 unë i kam tmerr. I kam tmerr. Bu, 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 sa port kanë sa intriga kanë. Që kur u futën katunarët në qytet, Hajde merri vesh se kush janë. Ishte na kanë bërë me, me frustracione këto. Po plasi kari më për muhabete TikToku do, do të harrojmë unë me Viktor Doda. Viktor Doda është një ropshir, që është i tip pederasti me mustaqe, që rri në Brazil ande në Amerika i thot, do më shi rob diamanti, do më shi rob babaj, do më shi rob qy, do vrasi ky, do vrasi ai, edhe i kërkon shtetit amerikan një dhomë e kuzhinë Azil është një ropshir që s'e do familja, s'e do njeri, s'e kuptohet. Le e qa bene... Ata të rapi këtë diamantin në qëna, ti bashkë një, lajki sheri. Ben presion. Tap, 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 tap. Njerëzve kot, i ben si fort. Po një, më bëni po me këtë Andresë qëna, krej po vonë. Është gjithë rob shkinjen. Po të thotë për mua, kam kap ty, do të kam video. Është gjithë motër. E kupton? Unë u qesh tallkari se Kush më kapër më? Tash dhe ai që më kapi, ishin 10 veta në tavolinë, i vajta vetë, paguaj taksi, mbushi gotën e verës, edhe nuk donte të qëllonte, se unë e kuptova. Unë dy ditë para isha me atë, qafë për qafë. Më dha, më dha dhe lek.